Saubo, jetzt das. Kartoffeln. Ich mache jetzt eine ganz große Runde. Wo lang? Jetzt da in Kosovo. Para mij nu, mij heeft pikt uit in Kosovo. 1800 kilometer. A thuhet 1800 kilometra për sa muaj e kisha mrej Kosovën, ose për sa javë, jo, për sa muaj e kisha mrej Kosovën. 2 muaj i ban. S'di du t'me llogaritesh, se ti nuk i hec, ti nuk hec non-stop, ti dush me pauza dhe me flet. Për 1 muaj, për 1 muaj dush me ngajt. 2 muaj e 3 dit. Okej, 2 muaj e 3 dit nështë e ati e ke logarit, tash vish non-stop të hec. Se ti dush me logarit edhe që duesh me flejt. Për 1 vjet me pauzë. Vëllaj në zdi, për 1 javë. Për 1 javë është nështë ta me bicikull. Për 2 orë e fëthem të kafën. Ne. Po, që është bën një e gore? Një për e vesë seriosisht njësë. Mësë bën një e gore. Për të të jetë. Respekt për ty, për këto komentus, për këto komenta pozitive që po mi shkruni edhe në Instagram. Shumë falemderit për ty, se e kom vrejt. Unë e krejt të isho, e mos për mëj mi akësu gjithë kujna. Maksimumi për 3 muaj. Për 5 muaj. Zinjës. Unë që im të hithë që 40 minuta o mu shafrim, im me hithë dhe në Kosovë. Unë për të imë shku me kërë në për Kosovë, ali im me hithë. Kanë një me të fëmë dirëtë. Shula me të. Shumë interesant, ha? Flakon a ke lindë në Kosovë. Flakoni s'ka lindë në Kosovë. Flakoni ka lindë këto në Gjermani. Në flakoni në njëtë prej si jemi dvëgjel. Familjarisht kështu shëshni jemi me prindë. Prej si jemi të voqil. Ja nuk shë avesht. Jo, për një me, shumë interesant. Pra minu sa njerë në njëfton. Ich habe auch am 31.10. gebiet wie Flakon. Oh, sehr cool. Dann bist du auch Skorpion. Ich war Horoskopi in Jesu. Und ich habe Akrep. Mami ist Akrep Skau. Das liebste Pothoin, dass Akrep ein Tschtu. Tschtier. Siemena Tschtier. Ich bin auch Skorpion. Që vapë shfaqirë dhe luks. Wie da bist du? Wo bist du Deutschland, wenn man fragt? Aus Mannheim. Nee, Mannheim.
Ma të mirit akrepet me të drit një e jenë. E që jagën njës flakon nga bogën. Flakon njës një jagën nga njës në zimë nënë që ke bogën. Gleich Bibliothek, nein, ich bin nicht an der Bibliothek. Ich bin vielleicht an der alten Bibliothek, ja. Ja, Akira. Kërpësha shkollën, më kujtohet të në ja ko. A! Kërë thëjke në në baba, në graj shkollës gjallë jam. Për një mes, s'ka ma mirë se sa me konë në shkollë. I kisho është një në krejtë. Dush me mësua mo, ki jetë, ki pushimës disa herë. Ki shkollë dhe në 2-3. Këto këtë qëka ishën punë, këputë është punë dhe në 5-6, më varët kërët e kita është përgjamë në sëllën e mendrime, katastrofë krejtë. Të prej që të gjumë. Asë me shkunë qërë dhe fetë. Shri njëzë, sa në të sanë që kemë. Shri njëzë, sa në të sanë që kemë. Të sanë që kemë. E, marrëve. Masë arbejtës të industrimi shanika? Njerëz ata që nuk më kanë follow, që ta është follow. Kume më halë, apima të lejves. Njerë, shpëndo një lojfin. Nësë këtë hapë niks lijo, bëdje. Ta është një 15 minuta dhe se t'jemë në shpi. Se në meftof të bështesh. Vem dhe të së të gëndë fatë, të finë që të gjajnë në një maunt. Wünsche ich dir auch, Dankeschön. Sozial wird mir hund, wird mir gut berlogen, wird mir gut ein Top und ein Berlag. Servus, Max, alles klar? Oh, servus. Gönnere, pass nicht Screenshot. Chef, chef, bitte. Që të jem pak ma nëllët. Qështë? Servus sagen wir nur in Bayern. Nein, servus sagen wir nicht, sagt ihr nicht nur in Bayern, sagen wir auch hier. Servus, grüß dich. Moin allerseits.